Për 12.000 banorë të cilve deri tani është dashur të ecin në rrugë të ngushta, të prishura dhe pa ndriçim, duke se ka nisur rruga drejt një jete cilësore. Kjo fal një projekti të Bashkisë së Tiranës, e cila e ka dhënë udhë realizimit të rikualifikimit urban të bllokut tek dogana, zonë që ndodhet mes rrugës së Durrësit, unazës së madhe të Tiranës, lumit të Lanës dhe komunës Kashar. Me një investim prej 195 milion lek, Bashkia e Kryeqytetit veç ndërtimit të rrjetit rrugor, parashikon ndërtimin e rrjetit të kanalizimeve, ndriçimin rrugor, sinjalistikën dhe ndërtimin e trotuareve në të gjitha rrugët e bllokut. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lurizim Basha, ishte veti pranishëm në nisjen e punimeve. Jam i kënaqur që shoh nisjen e këtij projekti, pasi ky në fakt është edhe përfundimi i urbanizimit të një bllokku të ri të qytetit tonë, që përbëhet mbi 99% nga banesa të reja. Urbanizimi i këtij bllokku banimi, sipas Lurizim Bashës, është një tjetër premtim i mbajtur i tij para banorëve. Andaj ka ardhur koha që edhe kryeministri Edi Rama të mbaj premtimin e tij për legalizim falas të këtyre shtëpive. Uroj që me mbajtjen e këtij premtimi nga ana e bashkisë, të nisë edhe premtimi i zotit kryeministër për të përfunduar pa lek legalizimin atyre që janë legalizuar dhe për t'u kthyer lekët atyre që i kanë paguar ato. Ky bllok banimi përbohet nga ndërtimet të pas viteve 1992 dhe është pjesë e njësisë bashkiake 7.